Në vitin 2014 në Shqipëri u krijua shoqata e Konsujve. Në Shqipëri u krijua shoqata e Konsujve të Nderit me një qëllim të qartë: përmbushjen më efikase të rolit të tyre në zhvillimin e marrëdhënieve diplomatike, ekonomike dhe kulturore ndërmjet vendeve. Ajo që u vendos si objektiv kryesor rreth 4 vite më parë ishte promovimi, lehtësimi dhe koordinimi i punës me autoritetet shqiptare dhe institucionet e huaja për realizimin e aktiviteteve të përbashkëta në lobimin për çështjet me interes për Shqipërinë me shtetet që Konsujt e Nderit përfaqësojnë dhe në zhvillimin e mëtejshëm të diplomacisë ekonomike. Një qasje aktive me evenimente dhe forume të shumta jo vetëm në fushën e diplomacisë, por edhe në sektor të tjerë me interes për të fuqizuar marrëdhëniet mes shteteve që Konsujt e Nderit përfaqësojnë. Në kuadër të aktiviteteve, shoqata Konsujt e Nderit në Shqipëri nisi traditën e organizimit vjetor të një tryeze diskutimi mes Konsujve të Nderit, institucioneve, trupit diplomatik, sipërmarrjeve e të tjerë për rolin aktiv që mund të kenë Konsujt e Nderit dhe ndikimin pozitiv në zhvillimin e Shqipërisë në fushat kyçe të saj. Konsujt e Nderit kanë një rol kyç për të qëndruar urë lidhëse mes kombeve dhe për të zhvilluar mëtej edhe diplomacinë ekonomike. Tryeza e parë e diskutimit u fokusua tek rëndësia, nxitja, promovimi dhe lehtësimi i investimeve të huaja në Shqipëri përmes diplomacisë ekonomike. Me praninë e ministrave, investitorëve kryesor në vend, konsujve dhe ekspertëve më të mirë të ekonomisë në Shqipëri, u diskutua për përmirësimin e klimës së investimeve dhe për të zhvilluar diplomacinë ekonomike në fusha kyçe si energjia, transporti e të tjerë. Pa stabilitet financiar të sektorit, investimet në energji janë vetëm premtime në letër dhe nuk do ndodhin kurrë. Një nga synimet kryesore të kësaj tryeze ishte edhe përfshirja dhe bashkëveprimi të gjithë aktorëve kyç në zhvillimin e diplomacisë ekonomike. I pranishëm në tryezë ishte edhe ambasadori i Kuvajtit në Shqipëri, Najeb Albader, që renditi propozimet konkrete për diplomacinë ekonomike në Shqipëri dhe bashkëpunimin e nevojshëm mes Konsujve të Nderit dhe trupit diplomatik për këtë dhe çështje të tjera me rëndësi. Një vit më pas, shoqata e Konsujve të Nderit do të mblidhte sërish aktorët kryesor të qeverisë, biznesit dhe diplomacisë në një bashkëpunim real të tyre në thithjen e investimeve dhe nxitjen e punësimit përmes diplomacisë ekonomike. Ministrat Arben Ahmetaj dhe Blendi Klosi e konsideruan partneritetin me shoqatën e Konsujve si prioritar dhe me rëndësi për thithjen e investimeve të huaja. Kemi një marrëveshje të shkruar me shoqatën tuaj për të pasur mundësinë që bashkëpunimi që realizojmë apo pikat ku ne bashkohemi në këtë marrëveshje të përbashkët të jenë gjëra publike, të jenë monitoruara, mundësia që ju mund të jepni me njohjet që ju keni, që shkollat tona të arsimit mesëm profesional të jenë shkollat të modeleve të caktuara nga vendet që ju përfaqëson. I pranishëm në tryezë ishte edhe ambasadori i Gjermanisë në Tiranë, Helmut Hoffmann, i cili kërkoi përmirësim të infrastrukturës nga Shqipëria nëse kërkon të rrisë investimet e huaja në vend si dhe krijimin e një mjedisi më të përshtatshëm politik e të sistemit të drejtësisë. Në tryezë, ambasadori i Bullgarisë Dimitar Arnaudov, përfaqësues të komunitetit të biznesit dhe të institucioneve, dhanë opinionet e tyre mbi rrugën që duhet të ndjekë Shqipëria për të shëruar këtë plagë të mirëqenies sociale, papunësinë. Tryeza e tretë, e organizuar nga shoqata e Konsujve, synonte kthimin e Shqipërisë në destinacion turistik jo vetëm për vendet e rajonit, por edhe më gjerë, si dhe nxitjen me investime konkrete në këtë sektor përmes diplomacisë ekonomike. Në ndrejtimin e presidentit Ndroqi, konferenca mundësoi një dialog frytëdhënës me prani të ministrave përkatës, diplomat, përfaqësues të shoqërisë civile, ekspertë ekonomisë dhe artistë si ambasador të kulturës. Të ftuar në panel ishin edhe ambasadori i Austrisë, Johan Sattler, dhe i Slovakisë, që përcollën mesazhe të qarta për zhvillimin e turizmit. Unë e shoh si një urë komunikimi të jashtëzakonshme për të shpërndarë në vendet që ju përfaqësoni një informacion që ndoshta nuk shkon gjithmonë lehtësisht në rrugë burokratike të diplomacisë profesionale. Profilet e investimeve janë bërë, jemi në betejën për të kërkuar investitor. Sot zhvillohet tryeza e katërt e kësaj nisme të rëndësishme me fokus investimet në energjitikë. Sërish me përfaqësuesit e qeverisë, trupin diplomatik në Shqipëri, ekspert dhe të gjithë aktorët kryesor në përpjekje për të nxitur përmes diplomacisë ekonomike investimet në fushën e energjisë, por edhe për të fuqizuar konceptin e energjisë së qëndrueshme sipas shembullit të vendeve më të zhvilluara të botës.
kryetari i shoqatës Konsujve të Nderit në Shqipëri, z.Ndroqi Ylli Ndroqi, i nderuar ambasador i Mbretërisë Norvegjisë, z. Ndroqi, i nderuar ministër i Energjisë dhe Infrastrukturës, z.Ndroqi Gjiknuri, i nderuar guvernator i Bankës së Shqipërisë, z.Ndroqi Sejko. Kam kënaqësinë t'ju uroj mirëseardhjen të gjithëve së bashku me të ftuarit e tjerë të kësaj tryeze shumë të rëndësishme në cilësinë e konsullës së nderit të Norvegjisë sot. Dhe jam vërtet ndihem e privilegjuar, falenderoj zotin kryetar për këtë mundësi, si dhe për të diskutuar së bashku mbi një temë mjaft të rëndësishme siç është energjia. Ajo që ne ndoqëm deri tani në këto pak minuta ishte aktiviteti i shoqatës së Konsujve të Nderit në Shqipëri në ato vitet të ekzistencës së saj, kur siç u pa ka pasur dhe një aktivitet mjaft, do thoja, të interesant, me aktivitete të cilat dhe fusha të cilat janë të rëndësishme në Shqipëri, në ekonominë e Shqipërisë në mënyrë veçantë, dhe ajo çfarë na ka sjellë sot këtu është tema mbi energjinë dhe rolin e saj kyç në ekonominë e Shqipërisë. Për këtë arsye ne kemi ftuar një pjesëmarrje mjaft diverse, do thoja, një pjesëmarrje nga palë të ndryshme, të cilat bashkëpunojnë, ndikojnë dhe japin një rol të rëndësishëm në ekonominë e vendit tonë. Pa humbur kohë, unë do ja jepja fjalën kryetarit të shoqatës, zotit Ndroqi. Përshëndetje të gjithëve, i nderuar zoti ministër, i nderuar Guvernatorit i Bankës së Shqipërisë, i nderuar zoti ambasador i Norvegjisë, i nderuar dekani i Konsujve të Nderit zoti Tryeza, të nderuar koleg konsuj nderi, të nderuar përfaqësues të institucioneve, kompanive, organizatave kombëtare dhe ndërkombëtare, të nderuar pjesëmarrës. Ju uroj mirëseardhjen dhe ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë tryezë të sotshme. Me kënaqësinë e veçantë që në kuadër të aktivitetit që shoqata e Konsujve të Nderit në Shqipëri e ka bërë tani tashmë tradit tryezën e çdo viti, si në fillim apo në përfundim të saj. Shoqata e Konsujve të Nderit rikthehet për të 4 vit radhësi në një tryezë të përbashkët diskutimi mbi diplomacinë ekonomike. Dhe roli i Konsujve të Nderit për tashmë ka arritur kulmin e saj duke ballafaquar bizneset ekonomike dhe sidomos diplomacinë ekonomike për standardet që duhet të realizojmë në vendin tonë. Këtë vit, fokusi i diskutimit është vendosur tek energjia, sepse besojmë fort se një ndër rrugët më të rëndësishme për zhvillimin e vendit në Shqipëri është energjia. Ne kemi natyrën tonë me resurse të jashtëzakonshme dhe ende të pa eksploruara. Jo pa qëllim kemi mbledhur këtë tryezë që të diskutojmë mes investitorëve, mes guvernatorit, mes ministrit të energjetikës dhe shumë kompanive që kanë investuar në këtë temë. Ne si Konsuj deri lidhse mes shteteve që ne përfaqësojmë si katalizator të diplomacisë ekonomike e shohim këtë sektor të rëndësishëm, sidomos në zhvillimin ekonomik. Pikërisht prandaj menduam të nisim sot diskutimin mes institucioneve dhe partnerëve të ndryshëm kombëtar e ndërkombëtar për një bashkëpunim e diskutim të frutshëm për realizimin e nismave të bashkëpunimit për të i kalimin e sfidave dhe vizionin e një zhvillimi të qëndrueshëm në fushën e energjetikës. Duke dashur t'ju ale kohën e diskutimit ekspertëve të fushës, me lejoni ta mbyll këtë fjalim mirëseardhje duke falenderuar ambasadorin e Norvegjisë për mbështetjen e këtij aktiviteti dhe veçanërisht ambasadorin i cili ka udhëtuar nga Prishtina për të marrë pjesë në këtë event. Ndaj siç e kemi zakon në Shqipëri që të parin nderojmë mikun që vjen nga larg. Ja jap fjalën me kënaqësi ambasadorit të Norvegjisë.
Fjala për ju, zoti ambasador. Is this all? Yes? Funksionon. Paisja, po. Well, thank you very much, Minister, Governor, Directors, ladies and gentlemen. It's a great pleasure for me to be here today. It is true, I travel from Pristina, but the Minister will be glad to hear that the infrastructure between Pristina and Tirana is so good now, so you can do this stretch in less than 3 hours. So traveling time is not much due to the great highway we have probably between these two cities. As I said, it's a great pleasure for me to be here. Energy policy and opportunities within the energy sector is something that is very close to the heart of all Norwegians. We have a long and proud tradition within this field, and I would like to share some comments and some reflections with you from my standpoint and the standpoint of Norway. As we know, good energy policy is basically about ensuring sufficient and stable supply at affordable prices in an efficient and competitive market. And at the same time, which is very important, pa shkatëruar mjedisin apo klimën. Kështu që ky është një akt balancues, të themi. Është një akt balancues në Norvegji, po dhe shpresoj ashtu sigurisht edhe në Shqipëri. Sektori i energjisë gjeneron shumë vlera për shoqërinë, ai gjithashtu krijon bazën për edhe për industri të tjera. Vlera e prodhimit të energjisë varet nga inovacioni, nga zhvillimi, nga dijet, informacioni dhe jo më pak edhe nga krijimi i një tregu të mirë organizuar. Do doja të thosha dy fjalë në lidhje me situatën në vendin tim në Norvegji. Dhe kjo vjen pas disa reflektimeve në Ballkan dhe sidomos në Shqipëri. Norvegjia është një nga prodhuesit më të mëdhenj në botë të energjisë. Zhvillimi i Norvegjisë ka filluar më shumë se 100 vjet në këtë fushë. Sot më shumë se 20.000 njerëz punojnë në fushën e industrive të energjive të rinovueshme. Përveç kësaj, Norvegjia është një nga prodhuesit më të mëdhenj të naftës në botë. Rreth 185.000 vet janë të përfshirë direkt ose indirekt në sektorin e naftës në Norvegji, që do të thotë 7% të gjithë forcës së punës norvegjeze. Nafta dhe gazi mbeten pjesë të rëndësishme të miksit botëror edhe për shumë vite me radhë në të ardhmen, por sigurisht që pritet që të zvendësohet ngadalë nga burime më të gjelbra energjie në një plan afatgjatë, ashtu sigurisht e dim të gjithë. Si një prodhuese e madhe e energjisë, Norvegjia ka edhe shumë interes në vende të ndryshme në këtë fushë. Ne kemi, zotërojmë aftësi të mëdha që na bëjnë partnerë të rëndësishëm për shumë vende, duke përfshirë edhe Shqipërinë. Pra, flasim për transferim njohurish, transferim parash, transferim aftësish nga Norvegjia në klastera të industrive të vendeve të tjera. Norvegjia ka gjithashtu edhe një sektor të madh energjisë së rinovueshme, burime të mëdha të kësaj energjie. Stimujt për zhvillimin e teknologjive të reja për të shfrytëzuar të gjitha këto burime do të vazhdojnë. Në vendin tim, rreth 7% e energjisë është e rinovueshme, 70% në fakt, dhe pothuajse 100% e konsumit të energjisë është i rinovueshëm. Norvegjia ka potenciale më të madh për hidrocentrale në Europë, ndërsa Shqipëria vjen e dyta nga radha për potencialin e tyre për potencialin e saj për hidrocentrale, kështu që kemi disa gjëra të përbashkëta. Është shumë e rëndësishme forcimi i lidhjes me Europian. Ndërtimi i rrjeteve të rëndësishme është shumë i rëndësishëm për këtë treg, për tregtimin e energjisë sidomos. Ne planifikojmë zgjerime të mëdha të linjave të transmetimit nga Norvegjia në Gjermani, ashtu sigurisht edhe nga Norvegjia në Mbretërinë e Bashkuar, përveç linjave që i kemi tashmë. Vendosja e shkëmbimeve energjike fillon nga më shumë se 40 vjet më përpara.
dhe ishte fillimi i zhvillimeve, ishte një hap të themi në këtë proces. Strategjia më e fundit quhet Energjia 2021 në Norvegji. Qëllimi i saj është të lehtësoj rrjete të rëndësishme midis prodhuesve, operatorëve të tregut dhe institucioneve kërkimore në fushën e energjisë. Fokusi qëndron në energjinë diellore, në eficiencën e energjisë dhe në ruajtjen e energjisë. Tregu është shumë dinamik dhe ka nevojë për ndryshime të vazhdueshme, për reforma të vazhdueshme. Bota do të vazhdojë gjithmonë më shumë të kërkojë energji të gjelbër, energji të pastër. Ky është thjesht fakt. Për ta përmbledhur pjesën që ka të bëjë me Norvegjin, pra, ka një vizion të fortë nordik për sektorin e energjisë në të ardhmen, një sistem energjie nordik të bazuar në bashkëpunimin i cili do të krijojë, të themi, bazat për tregun më konkurrues të energjisë dhe ekonomisë së gjelbër në botë. Në të njëjtën kohë, sistemi ynë nordik duhet të jetë i lidhur ngushtë edhe me tregjet më të gjera europiane. Nevoja për tregje energjisë ekziston sigurisht edhe në Shqipëri dhe në Ballkan. Sigurisht që ka deficite të mëdha në këtë rajon. Lidhja e rrjeteve duhet të bëhet më e mirë. Norvegjia ka qenë një partnere kryesore në procesin e krijimit të shkëmbimeve shqiptare për energji. Ne shpresojmë që një proces pra që do të vazhdojë këtë vit. Ekonomia po rritet rreth 4% çdo vit dhe ekonomitë në rritje ka nevojë për më shumë energji. Përndryshe do të ketë probleme rritja e vazhdueshme. Ka nevojë për investime në Shqipëri, në sektorin energjetik shqiptar, duke përfshirë ndërtimin dhe shfrytëzimin e burimeve të reja, linjave të transmetimit, përmirësime në rrjetin e shpërndarjes dhe në përmirësimin e eficiencës së energjisë. Ka nevojë gjithashtu edhe për një integrim më të mirë të Shqipërisë në tregun rajonal të energjisë. Mua më vjen mirë që Statkraft, kompania Statkraft ka ardhur, ka zgjedhur të investojë në Shqipëri, duke ndërtuar hidrocentrale të mëdha në luginën e Devollit. Unë shpresoj që do të ketë më shumë investime norvegjeze në vitet në vazhdim në Shqipëri. Sektori energjetik shqiptar, reformimi i këtij sektori është premtues sa i përket edhe modernizimit të rrjeteve. Ashtu sikurse ndihmon edhe rrjetin e furnitorëve. Linjat e reja transmetimit me Malin e Zi dhe Kosovën kjo e fundit ende jo operacionale, si dhe planet për lidhjen me Maqedoninë janë në linjë, të themi, ndoshta edhe planet për lidhjen me Italinë, janë të gjitha këto hapa që duhen mirëpritur. Duhet të ketë gjithashtu edhe potencial për energjinë e erës dhe biomasat. Ashtu sikurse edhe prodhim të petrolumit në Shqipëri. Përveç kësaj, potenciali për hidrocentrale në Shqipëri nuk është shfrytzuar ende sa mundet. Unë besoj edhe në përputhje me strategjitë shqiptare nga ministritë, nga qeveria. Pra, unë shpresoj që energjia do të luajë një pjesë të rëndësishme në zhvillimin e Shqipërisë. Ka luajtur deri tani një rol shumë të rëndësishëm në zhvillimin e Norvegjisë dhe jam i sigurt që ka po të njëjtin potencial energjia në zhvillimin e vendit, në zhvillimin e Shqipërisë. Pra, në këtë kontekst është gjithashtu e rëndësishme të mos harrojmë se mundësitë për investim në sektorin energjetik varen edhe nga klima e biznesit. Dhe të gjitha përpjekjet e bëra nga qeveritë shqiptare, sa i përket shtetit të së drejtës, transparencës, do të ndikojnë, do të përmirësojnë patjetër klimën e biznesit dhe do të rezultojnë një ardhme premtuese për Shqipërinë. Dhe në fund, më lejoni të theksoj rëndësinë e të menduarit në mënyrë strategjike, në mënyrë afatgjatë. Gjatë reformimit mund të ketë ca gropa në rrugë, si me thënë në mënyrë figurative, disa njerëz mund të jenë të gëzuar, disa njerëzve mund të duket sikur po humbasin diçka, e ndoshta mund të fokusohen në problemet afatshkurtra. Ndoshta kështu mund ndodh edhe këtu në Shqipëri, nuk ka qenë ndryshe as në vendin tim në Norvegji, por në planin afatgjat nuk ka rrugë tjetër. Reforma do të sjellë tregje më eficiente, do të rrisë
aksesueshmërinë në burimet e energjisë, do t'i jap stimuj për investime të tjera, për të thënë të paktën, dhe unë ju siguroj se Norvegjia do të mbetet një partnere konstruktive e Shqipërisë në këtë rajon, në këtë proces. Falenderoj shumë. Thank you. Suport të jashtëzakonshëm dhe për një mesazh të rëndësishëm që dhat për bizneset shqiptare dhe sidomos për opinionin publik që duhet të bashkëngjiten fort pranë kompanive të huaja dhe vendse për të investuar në sistemin energjetik. Duke të falenderuar për suportin dhe për një mesazh shumë të rëndësishëm që dhat sot këtu në këtë takim, doja kaloj fjalën Ministrit të Energjetikës zotit Damjan. Mirëdita të gjithëve, faleminderit z.Ndroqi edhe për mundësinë që ndatë që t'i drejtojmë këtij forumi. Ju gjithmonë keni qenë aktiv në promovimin e biznesit, po pse jo lidhjeve të mundësive që ka Shqipëria me potencialet e mundshme të investimeve. Roli i Konsujve të Nderit është është një rol kyç, sepse përgjithsisht ata vinë nga bota e biznesit dhe me lidhjet që kanë në vendet që përfaqësojnë mund të shërbejnë një urë shumë e mirë lidhëse mes qeverisë shqiptare dhe Shqipërisë dhe investitorëve të huaj, dhe realisht kështu ka ndodhur, dhe unë realisht jam dëshmitari shumë iniciativave të filluara nga Konsujt të Nderit, nuk e kam fjalën për zotin Ndroqi këtu, po edhe për shumë të tjerë, të cilët kanë sjellë investitorë, madje janë materializuar me projekte konkrete, dhe kjo është një formë jashtëzakonisht e mirë direkte që e promovimit të Shqipërisë në mundësitë që krijon për investimet huaja. Gjithashtu duhet falenderoj ambasadorin e Norvegjisë që e kemi një shtet partner në rrugën tonë drejt zhvillimit. Pse? Sepse Norvegjia sot përfaqëson një nga vendet me stokun më të madh të investimeve të huaja këtu, me një vepër ekselente edhe për sa i përket modelit biznesit që kanë zgjedhur, dhe pse jo do të ishte një model shumë i mirë për zhvillimin e energjive në Shqipëri. Dhe këtu e kam fjalën për investimet nga më të mëdha të huaja, siç është rasti i kompanisë Statkraft, një projekt i cili po ecën shumë mirë dhe është një projekt që është model edhe nga pikpamja e adresimit të shumë problemeve sociale komunitare, duke sjellë një model jashtëzakonisht mirë të biznesit bashkëkohor. Gjithashtu me ta po punojmë edhe për reformimin e tregut energjitik, përfshirë edhe krijimin e platformës së tregtimit të energjisë, apo siç quhet thjesht bursa e energjisë, ku Norvegjia është një partner jon duke na suportuar financiarisht dhe me këshillime të nevojshme që dhe në Shqipëri në një të ardhme të afërt të kemi një treg funksional të energjisë. Kuptohet, energjia është një sektor i rëndësishëm i ekonomisë shqiptare, është mjafton disa të dhëna signifikante që është stoku më i madh i investimeve të huaja është në energji, dhe këtu po flas për gjithë portofolin e energjisë, nuk e kam fjalën vetëm për energjinë elektrike, pra ku përfshihet dhe nafta, gazi, dhe po të shikojmë shifrat, stoku mos gaboj rreth mbi 70% e investimeve të huaja kanë qenë të fokusuar në energji. Kjo edhe për faktin se energjia është intensive nga pikpamja kapitalit dhe vlerat e kapitalit janë shumë të mëdha në avans. Kjo e bën biznesin disi dhe riskioz, sepse shumë investitorë marrin riskje për sa i përket investimeve paraprake, të cilat do të rikuperohen më vonë, dhe natyrshëm që këto të kenë rezultatet pranueshme dhe që realisht të nxisin investitorët e huaj, duhet të kenë një treg të qëndrueshëm, të jetë solid nga ana financiare, që të jetë premtues, por kuptohet në energji, dhe këtu hajde debatojmë se këtu ka shumë njerëz më të mençur se unë dhe nga pikpamja ekonomike, energjia nuk ka fitime të shpejta. Energjia është një biznes përgjithsisht i qëndrueshëm dhe shikon përfitime afatgjata, përveç rasteve të eksplorimeve të naftës, kur edhe çmimet, konjunkturat mund të favorizojnë, por edhe këto të shtrirar në kohë të çojnë në një normë normale të kthimit të investimit. Kurse për sa i përket pjesës tjetër, përgjithsisht normat e investimit nuk janë shumë të larta, nuk mund të thuar se janë të ulta, por ka një gjë, sidomos në sektorin e energjisë elektrike, riskun më të madh e merr në fillim kur investon, pastaj nuk ka probleme me shitjen e mallit apo me marketimin e tij. Siç kanë shumë biznese të tjera, të cilat janë shumë më kompetitive dhe normalisht duhet të jesh shumë aktiv, shumë inovues
për sa i përket mbjetesës në treg. Kështu që edhe këto avantazhe duhen parë përpara investimeve, përpara se të bësh investime në sektorin e energjisë. Për sa i përket mjedisit biznesit, Shqipëria përveç potencialeve, se këtu mase ka të bëjmë me mjedisin natyror të biznesit, nëse do ta përkufizojnë në mënyrë tillë, Shqipëria ka potenciale natyrore, ujë, patjetër dhe dielli dhe era, për ato mundësi që kemi, por burimet tona ujore kanë mundësuar, sot që flasim, një portofol goxha të madh investimesh, dhe mjafto disa shifra që të paktën i kam më të updateuara, janë gati përfshirë edhe hidrocentralet e mëdha si Devolli, janë shifra që në krye të një viti, pra nëse do ta përmbledh pjesën e investimeve private në sektorin energjetik këto 15 vjetët e fundit, po shkojnë drejt $1 miliard. Pra është një stok goxha i madh investimesh të ardhura në sektorin elektroenergjetik në hidro. Normal që çdo investim në hidro, krahas mundësive potenciale të mëdha që ka, krijon dhe problemet e saj. Dhe normalisht ne jemi dëshmitar që këto mundësi vërtet teorikisht Shqipëria mund të ketë edhe vend për 2-3 mega të tjera për të ndërtuar hidrocentrale, por natyrshëm jo çdo burim ujor mund të kthehet në një prodhim të energjisë, por nga ana tjetër edhe duhet kemi një zhvillim të qëndrueshëm, por njëkohësisht mos t'i shikojmë to si vetëm pjesë të problemit, si shpesh herë edhe stigmatizohet dhe krijohen presione nga më të ndryshme duke sjellë shqetësime edhe në pjesën e guximit që kanë shumë investitorë të huaj apo vendas për të investuar në energjinë hidro. Nga ana tjetër, shteti do të bëjë të tij për të siguruar një mjedis të pranueshëm brenda rregullave që reflektojnë zhvillimet europiane, sepse ne nga një treg i mbyllur dhe i centralizuar i energjisë elektrike do të shkojmë gradualisht në një treg të liberalizuar. Kjo do të thotë që dhe ne duhet fillojmë të adoptohemi, dhe këta investitorë privat duhet fillojnë të adoptohen me zhvillimet e kohës, të përshtaten. Çfarë do të thotë? Do fillojnë me kalimin e kohës të marrin dhe disa risqe më shumë që i përkasin tregut të liberalizuar, por që në terma afatgjatë jam shumë i bindur do të sjellë likuiditet dhe një treg shumë të qëndrueshëm. Dhe ne po punojmë në këtë drejtim. Kuptohet masat që kemi marrë që nga viti 2013 në momentin dhe unë këtu t'i kthehem të thjesht për arsye politike, se s'dua ta kthej këtë në tavolinë për këtë çështje, por nga 2013 sektori ishte në një krizë totale, përfshirë edhe investimet private, të cilat ishin lidhur në një sektor plotësisht të centralizuar dhe të integruar për sa i përket blerjes energjisë elektrike, nga një sektor që me një trashëgimi për $70-80 milion, mos gaboj ditë e parë kur ka marrë detyrën stok borxhesh ndaj prodhuesve privat, ka hyrë në një fazë stabilizimi. Do të thotë që energjia shitet, paguhet në kohë, ka pas një treg të qëndrueshëm me gjithë vështirësitë që ka pas Shqipëria edhe nganjëherë për shkak të motit që një pjesë të risjeve i kanë marrë dhe investitorët në hidroenergji. Por masat e fundit që kemi marrë dhe legjislacioni i fundit për energjitë e rinovueshme ka vënë disa çelësa garancie, dhe realisht këtu kemi qenë disi dhe më të guximshëm se shumë shtete tjera, dhe mjafton këto të krahasohet me legjislacionin e vendeve tjera, duke vënë edhe tarifa mbrojtëse dysheme, gjë që legjislacioni si ka parashikuar më parë. Do të thotë që në të gjitha rrethanat investitorët privat do të kenë një mbrojtje që nuk do të shkojnë poshtë një tarife dysheme e cila i mbron ata edhe nga fluktuacionet e tregut ndërkombëtar të energjisë apo nga efekte tjera që ndikojnë mbi çmimet e energjisë. Dhe kjo është një hap i guximshëm i qeverisë shqiptare gjithmonë për të dhënë siguri edhe institucione financiare për të vazhduar për të investuar në këtë sektor. Sepse ka pas më dyshje edhe nga bankat, kuptohet edhe nga përshkaqe të paqëndrueshmërisë dhe merakjeve që kanë qenë në përgjithësi për stabilitetin e sektorit elektroenergjetik, stabilizimi i pagesave, disiplina financiare, shëndoshja financiare e sektorit, përfshirë dhe masat ligjore për këto që fola, apo dhe heqja e kostove, shtyrja e kostove të balancimit për prodhuesit e vegjël deri në vitin 2022, janë masa, janë incentiva, përfshirë dhe formulën e re, të cilët krijojnë një stabilitet për shumë investitorë në fushën e hidroenergjisë. Po, patjetër se mund të ketë. Kështu që normalisht doja të thoja që janë disa masa të fundit që janë marrë që kanë krijuar mundësi të mira për investitorët. Natyrisht unë dua të them edhe 2-3 gjëra tjera që jam i bindur dhe u bëj thirrje që edhe me mundësitë që keni, investimet në hidroenergji duhet vazhdojnë,
qoftë në hidrocentralet vegjël, qoftë ato mundësit mëdha që ka Shqipëria, qoftë për disa hidrocentrale të mëdhej pa tarifa të garantuara të energjisë, dhe potenciali është aty. Ne po investojmë dhe në infrastrukturën energjitike, përfshirë dhe lidhjen me rajonin, siç u tha këtu edhe më parë, dhe kjo është një mundësi edhe për eksport nesër, por gjithashtu me programet tona të reja do të krijojmë mundësinë edhe të investimeve në fushën e paneleve diellore, kuptohet brenda një kapaciteti të pranueshëm që e mban tarifa e konsumatorit shqiptar. Se gjithçka në energji rëndon te konsumatori shqiptar dhe kjo duhet të jetë një qasje shumë të balancuar. Gjithsesi dhe lajmi i fundit që dua ta jap dhe një njoftim që ne po punojmë atë që e kemi bërë pjesë programit qeveritar, që edhe këto kontrata nga BOT të shkojmë te një model BO, sepse qeveria shqiptare nuk është se ka ndërmend të marrin mbrapsht hidrocentrale të cilat në fundin e jetës tyre do të jenë të amortizuara, ne duam që të krijojmë më shumë garanci për investitorët privat për të gëzuar në terma afatgjat të gjitha këto investime dhe rrisje të marra, kuptohet në bazë të një formule kompensimi që natyrshëm do të jetë jashtëzakonisht e pranueshme dhe nuk do të rindojë fare mbi investitorët privat nëse ata do të pranojnë të hyjnë në këtë skemë. Kështu që unë këto kisha nuk po flas në fushat e tjera të energjisë, doja të fokusohesha se besoj kjo është një tryezë e hapur që mund të ketë mendime, pyetje dhe unë jam këtu gjithmonë në shpirtin e bashkëbisedimit. Faleminderit zoti ministër. Duke marrë shkak nga mesazhi që ju drejtuat kompanive për investim, por normalisht kompanitë kanë nevojë për bankët e nivelit 2 dhe jo pa qëllim. Ne kemi ftuar sot dhe Guvernatorin e Bankës Shqipërisë, zotin Sejko, që kërkojmë të mbaj një fjalim dhe diskutim mes kompanive këtu që kanë investuar prej vitesh në hidro dhe që të vazhdojnë investimen siç bëri thirrje dhe ministri. Kompanitë normal kanë nevojë për mbështetjen e bankave, kanë nevojë për bankët e nivelit të dytë për arsye se kohët e fundit mesazhi që kemi marrë është pak i tërhequr për sa i përket investimeve në energji, se nuk kanë garanci nga shitja e energjisë, nuk kanë garanci nga kontratat që janë bërë, por jo pa qëllim e krijuam këtë lloj takimi sot për të nxjerrë në pa problematikat që kanë këto kompani që kanë investuar në hidro. Duke ja kaluar fjalën zotit Sejko, besoj se do marrim një mesazh akoma më të qartë. Fjala për ju. Faleminderit zotin Ndroqi, nderuar ministri, nderuar ambasador, të nderuar pjesëmarrës. Para se të flisja më konkretisht për rolin e sistemit bankar, doja thoja dy fjalë, me që dhe ministri foli fokusuar për energjinë, duke qenë që është fusha e tij, doja thoja dy fjalë për ekonominë shqiptare në kontekstin global dhe në këtë kontekst përfshim edhe investimet në energji, gjithashtu dhe për rolin e diplomacisë ekonomike. Jam i bindur se kjo tryeza rrumullakët do t'i shërbejë ndërtimit të strategjive të i tregruara të zhvillimit. Realitetet e sotme, ekonomike, financiare dhe geopolitike diktojnë zgjerimin e fushës analizës dhe zgjerimin e perspektivës së politikave tona ekonomike. Procesi i globalizimit, zgjerimi i tregjeve dhe integrimi i zinxhirëve të prodhimit janë një sfidë me të cilën po përballemi dhe do të përballemi gjithnjë më shumë në të ardhmen. Si çdo sfidë, ajo mund sjell përfitime nëse administrohet si duhet, pra globalizimi, por edhe kosto dhe humbje nëse kuptohet dhe nuk trajtohet në kohë, nuk kuptohet dhe nuk trajtohet në kohë. Në anën pozitive, integrimi dhe globalizimi ju afron vendeve në zhvillim, kapitale financiare dhe ju mundson akses në tregje më të mëdha. Ndërsa në anën negative, integrimi dhe globalizimi forcon konkurrencën midis produkteve, midis kompanive, por edhe midis vendeve të ndryshme. Në këtë kontekst do doja ndaja këndvështrimin tim personal edhe për rolin e diplomacisë ekonomike, por më parë do doja thoja dy fjalë lidhur me ekonominë shqiptare dhe me stadin aktual të ekonomisë shqiptare. Javën e kaluar, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës Shqipërisë bëri dhe analizën e tij periodike për gjendjen tremujore, për aktivitetin tremujor të ekonomisë dhe të tregjeve financiare shqiptare. Dhe në bazë të informacionit disponuar që ne patëm, konkluduam se ekonomia shqiptare vazhdon të karakterizohet nga një moment pozitiv zhvillimi. Rritja ekonomike e vitit 17 është për të konfirmuar, por ne presim një rritje ekonomike të mirë rreth nivelit afër nivelit të 4%. Rritja e kërkesës gjithashtu ka mundësuar rritjen e prodhimit dhe në një zinxhir virtuos pasojash është e shoqëruar me zgjerimin e punësimit, përmirësimin e gjendjes
financiare të familjeve dhe bizneseve, si dhe me reduktimin e zhbalancimeve ekonomike dhe financiare. Pavarësisht dobësive, të cilat vijojnë të jenë ende të pranishme, rritja ekonomike po merr një bazë gjithnjë më të gjerë. Në aspektin sektorial, zgjerimi i prodhimit ka pasqyruar kontributin pozitiv pothuajse të gjithë sektorëve, të industrisë, të shërbimit, të ndërtimit dhe të bujqësisë. Në aspektin e burimit të shpenzimeve, rritja ekonomike ka pasqyruar fuqizimin e konsumit familjar, trendin pozitiv të investimeve të brendshme dhe të huaja, si dhe rritjen e eksporteve shqiptare, në veçanti të eksportit të shërbimeve të turizmit. Së fundi në aspektin e politikave të zhvillimit, rritja ekonomike ka pasqyruar stimulin monetar dhe konsolidimin fiskal, të cilët kanë mundësuar norma më të ulta interesi dhe likuiditet të bollshëm në tregje, si dhe politikat kujdesshme mbikëqyrëse rregullatore që kemi ndjekur, të cilat kanë mundësuar një sistem financiar të shëndetshëm, fitimprurës dhe të aftë për kreditim. Stabiliteti ekonomik dhe financiar i vendit, fuqizimi i burimeve të rritjes, por edhe përmirësimi i ambientit ekonomik botror na bëjnë më optimist për të ardhmen. Natyrisht ne si politik bërës na mbetet shumë për të bërë në mënyrë që këto premisa pozitive t'i shndrojmë në realitet. Mendoj se rekordi ymë pozitiv në të shkuar në dëshmi e seriozitetit e përkushtimit dhe rezultateve tona. Tani lidhur me diplomacinë ekonomike, do doja të thoja 2-3 rekomandime dhe do doja pastaj të thoja dhe lidhur me gjendjen e energjisë në lidhur me sistemin financiar. Zoti Sejko, do ta kalojmë dhe në formë debati këtë takim se kemi shumë vizitor këtu, kështu që mund ta vazhdojmë. Patjetër. Lidhur me diplomacinë ekonomike, do doja vetëm të thoja që së pari duhet synoj në rritjen e interesit për investimet e kapitaleve të huaja në Shqipëri. Kapitalet e huaja, investimet e huaja në Shqipëri janë rritur, ne jemi vendi i dytë në rajon fakt në shumë absolute, por në stokun e investimeve kemi akoma shumë për të bërë. Së dyti ne duhet bëjmë më shumë për të patur një shpërndarje më të mirë sektoriale të këtyre investimeve. Sipas informacioneve që disponojmë, rreth 23% e investimeve të huaja janë përqendruar në sektorin e energjitikës dhe kjo është padyshim inkurajuese për sa i takon perspektivës së këtij sektori, sikurse foli dhe ministri. Së treti, diplomacia ekonomike mund bëhet më shumë pjesë e përpjekjeve për promovimin e brandit të produkteve shqiptare. Lidhur me energjinë, sikurse ju përmendët në fillim të diskutimit, sektori bankar dhe sektori financiar ka qenë gjithmonë interesuar dhe mbështetës për investimet, për të kredituar dhe për të suportuar sektorin e energjisë. Janë bërë disa ndryshime ligjore para disa viteve, shumë ndryshime, kryesisht lidhur me ligjin e koncesionit, cilat kanë hapur rrugën e investimit, rrugën ligjore për investimin në fushën e energjisë. Sektori financiar i cili përbëhet kryesisht nga bankat, ato zënë mbi 90% të sektorit financiar, ka shfaqur një interes konsiderueshëm lidhur me suportin me kreditim për projektet e energjisë rinovueshme, kryesisht për hidrocentralet, për hidrot. Zë një peshë të konsiderueshme, që është e vërteta, në kreditet dhënë nga bankat e nivelit 2, sigurisht që kriza, goditja që sektori financiar dhe ekonomia psoi pas vitit 2008 nga kriza, rikonsideroi dhe shtrëngoi kushtet e riskut, kriteret e kreditimit të bankave të nivelit 2, në të gjithë sektorët, po sigurisht edhe në sektorin e energjisë, megjithatë financimi dhe suporti ka vazhduar, bankat e nivelit 2 kanë vazhduar të suportojnë ato projekte të cilat i plotësojnë kriteret e tyre dhe në vazhdimsinë shohim një interes për këtë sektor. Natyrisht që edhe sektori vetë është maturuar gjatë kohës, është maturuar, ka kuptuar cilat janë rrisjet, ka kuptuar se çfarë duhet të plotësojë në mënyrë që të bëhet më i mbështetur dhe më i suportueshëm me kreditim nga ana e bankave të nivelit 2. Është interes i përbashkët si investitorëve në fushën e energjisë, ashtu dhe i bankave të nivelit 2, pasi ky është një nga sektorët më me interes, më fitimprurës. Unë përmenda që edhe 23% e investimeve të huaja në Shqipëri janë pikërisht në sektorin e energjisë dhe ne presim investime tjera të mëtejshme. Vetë roli i bankave dhe mbështetja e bankave në sektorin e energjisë do të tërhiqte, do të ishte një element pozitiv në thithjen e investimeve të huaja, pasi edhe investimet shpesh herë kërkojnë të ndajnë riskun, ta pjestojnë riskun bashkë me sistemin financiar shqiptar, në shumicën e rasteve kështu ndodh. Ne si regulator e kemi mbikëqyrur dhe e kemi suportuar, ky është një nga sektorët që ne stimulojmë më shumë, sigurisht, pasi është nga sektorët kryesor të industrisë, energjia.
energjia e rinovueshme, por kryesisht dhe hidro. Unë ju falenderoj për këtë tryezë trumullakët, jemi të hapur për çdo lloj diskutime dhe pyetje. Faleminderit. Faleminderit zoti Sejko, normalisht kompanitë që kanë investuar goxha vlera të mëdha në investimin e hidros, sidomos në hece dhe në energjitë të veçanta, por jo pa qëllim jemi sot këtu në këtë tryezë për të dëgjuar edhe investitorët për probleme dhe shqetësimet që kanë. Unë do kisha dëshirë t'ja kaloja fjalën ndonjë investitori që ndodhet këtu në këtë takim. Ka njeri? Atëherë më të rëndësishëm për të na shpjeguar fushën e energjetikës, mendojmë se kemi zotin Bojaxhiu këtu. Zoti Bojaxhi? Ju faleminderit, nuk e dim më të rëndësishëm, por një person që mund të flasë. Po je I fushës, prandaj zgjodha. Unë do diskutoj 2-3 çështje edhe nga këndvështrimi mbasi I sektorit privat, po edhe nga këndvështrimi politikave sektoriale. Në lidhje me sektorin privat, unë mendoj që sektori privat ka nevojë për qartësi dhe për qëndrueshmëri, të cilat fatkeqësisht unë nuk mendoj që I ka pasur në vitet e fundit. Dhe mendoj që duhet të diskutojmë gjëra dhe para dhe mas 2013, sepse jo politikisht kuptohet, por sepse duhet të kuptojmë çfarë jam bërë gabim përpara, çfarë është bërë gabim pas, dhe nuk mund të mësojmë gabimin nëse nuk dimë të I krahasojmë. Unë personalisht mendoj që nuk mbarojnë kostot e investimeve me bërjen e kontratës, fatkeqësisht nga bisedat e shumta që kam bërë, vërej që edhe mbasi është bërë kontrata koncesionare, vazhdojnë të ketë kërkesa për shpenzime shtesë, të cilat vinë shpeshherë edhe për interesa publik apo politik, për investime shtesë në rreth zonës ku bëhet investimi etj. etj. Unë mendoj që do të ishte praktike mirë, sikur shteti shqiptar t'i bënte këto biseda me investitorët përpara se të firmosej kontrata dhe çdo gjë të hidhej në kontratë. Çdo shtesë që kërkohet mbas firmosjes kontratës, jo vetëm që është një investim I paplanifikuar apo shpenzim I paplanifikuar, por edhe nuk është pjesë e transparencës publike. Dhe mendoj që ka nevojë për shumë punë në këtë fushë. Kjo është e para. E dyta, do të doja të përmendja pak rastin e këtyre dy heceve në zonën e Skraparit. Ja harrova dhe emrin tani, por ne kemi tendencën, jo, nuk janë osum, janë në lument ose prejnë mbi osum. Në fakt ne kemi tendencën të shmangemi raste konkrete, se duke kur kemi një konflikt interesi, unë nuk kam, ndihemi qetë, që të ta përmend si rast konkret. Mendoj që është gjithashtu nuk është trajtimi mirë investitorëve, nuk ka rëndësi shqiptar apo të huaj. Ajo që ka ndodhur nga Ministria e Mjedisit përpara disa javësh, sepse praktika e ndjekur, anullimi I lejes mjedisore, jo vetëm që nuk është aplikuar asnjëherë në dhjetra, mos them qindra I do centrale të bëra, por është diçka e cila cënon besimin që investitorët duhet kenë në këtë sektor. Jam dakord që në këtë rast me që është Ministri I Energjitikës tu, Ministri I Energjitikës nuk ka qenë, si thua, aktive në këtë rast, e ka lënë Ministrinë e Mjedisit merret me këtë gjë, por në fund të ditës investitori shikon shtetin shqiptar dhe nuk shikon ministrit me emrat përvetshëm. Kështu që mendoj që shembuj të tillë me atë që ka ndodhur përpara disa javësh, nuk janë një mesazh I mirë për investimet në këtë sektor. Absolutisht nuk duhet të them që investitorët huaj nuk bëjnë gabime, nuk duhet të them që janë shenjtor, por është e rëndësishme të theksojmë që nëse një investitor ka bërë një gjë gabim, mbasi ka kaluar gjitha të procedura administrative, mbas 5 vjetës apo 7 vjetës, nuk mund të themi që e ka fajin investitori dhe nuk ka asnjë ndjekje të administratës që ka bërë gjitha të letra. Kjo duket pastaj sikur kthehet në një lloj loje. Në qoftë se ka diçka gabim, gabimi nuk është vetëm I një investitori, është I gjithë procedurës administrative që e ka ndjekur dhe e ka vulosur. E them këtë gjë sepse edhe sikur në këtë rast, se nuk duhet të jem gjyqtar këtu, po e mora si shembull, ky rast është bërë me vërtet diçka gabim, atëherë ky gabim duhet reflektohet në gjithë zinxhirin institucional, jo vetëm tek investitori në fund.
E them këtë gjë sepse po nuk u bë kjo gjë, pastaj këto gabime dhe këto lloj mënyra defektoze mund edhe të ripërsëriten. Gjithashtu mendoj që kjo ishte nga këndvështrimi i investitorëve privat, dhe nuk po përmend tu fare të punën e çmimit që u diskutua para disa vitesh. Nga këndvështrimi i politikave sektoriale, mendoj gjithashtu që ka vend për të rishikuar. Rishikim në çfarë kuptimi? Kur u nis gjithë kjo valë e madhe investimesh në hecet, në vitin 2007-2008, në 2007 u bë ligjin mos gaboj i ri, pastaj filloi vala më vonë. Shqipëria po kalonte disa kriza të thella energjetike, nuk kishim as linjën e transmetimit 400 kV me Malnezi, as këtë të Kosovës, siç u tha, nuk është vënë punë. Dhe Shqipëria, siguria e furnizimit ishte shumë e ulët. Me kalimin e viteve u bën një val investimesh paraprake në hidrocentrale të vogla të mesme, kryesisht, po edhe të mëdha. Dhe gjithashtu u ndërtua infrastruktura e transmetimit. Domethënë siguria e furnizimit të Shqipërisë është përmirësuar. Atëherë në këtë rast, unë mendoj që ka vend që shteti shqiptar, pastaj punë tjetër kush ministri, të rishikojë strategjinë e ndërtimit të hidrocentraleve të mëtejshme dhe të fillojë të gjejë një ekuilibër të ri midis ndërtimit të kapacitetet mëtejshme energjetike në hidrocentrale dhe zhvillimit të turizmit dhe të ruajtjes mjedisit. Mendoj që kemi pasur disa raste ku për shembull janë dhënë hecet në zonën e Valbonës, e di që janë dhënë para 2013-s, po pastaj lejet dhe zhvillimit janë dhënë mas 2013-s. Dhe ne tani se investitorë janë dhe ata që investojnë në turizëm, nuk po marrin vesh tani, investojmë disa miliona dollarë zëm luginë e Valbonës, prapa e marr si shembull, harxojnë lek për të bërë rrugë me asfalt, rrugë me standarde, bëhet qendër turizmi etj. Investojnë qytetarët apo investitorët tjerë në objekte turistike dhe pastaj jepen hidrocentrale, të cilat kuptohet mund t'i bësh me parametra të ndryshëm, por në një luginë të ngushtë, në një luginë alpine, nuk shkon. Dhe ajo që shteti e kishte në dorë edhe për rastin e dhënies lejes konkretisht të ndërtimit, jo lejes koncesionare, si ishin dhëna, mendoj që në një zonë të tillë turistike mund të kërkosh investitorëve që për shembull linjat e transmetimit tensionit lart t'i fusin nën tokë të paktën në atë pjesë të luginës që ka potencial turistik, e cila nuk është bërë. Dhe fshihemi mbas e ka dhënë filani, Domethënë mendoj që ka nevojë për të ripar strategjia dhe ekuilibri që Shqipëria duhet të ketë midis investimeve në hidrocentrale dhe zhvillimit të sektorëve të tjerë të ekonomisë. Siç e përmendi dhe zotëria ambasadori Norvegjisë, është një akt balancimi shumë delikat, por që në Shqipëri ka shumë vite që nuk është rikonsideruar dhe unë mendoj që ka vend për të rikonsideruar. Në fund të ditës, kjo nuk cënon investitorët në sektorin e heceve, u jep qartësi se ku duhet përqendrohen, ku duhet investojnë lekët e tyre, dhe pastaj pjesa tjetër të ngelet si një aset i shoqërisë që do zhvillohet ose do ruhet për arsye të tjera. Ju faleminderit zot Ndroqi. Faleminderit zoti Bojaxhiu. Mendoj se bëre një rezume goxha të këndshme për sa i përket gjithë investitorëve kudo që ndodhen ato brenda Shqipërisë. Normal është fat se ne kemi kapacitete ujore në toksore pafundësisht. Dhe unë jam i mendimit që ne duhet të shfrytëzojmë ato në mënyrë korrekte dhe pa prishur edhe ambientin. Por edhe koncesionarët, edhe kompanitë që i është dhënë ajo e drejt apo kanë nënshkruar një kontratë me institucionin, normalisht nuk është mirë që në fund disa muajve të kthesh një përgjigje që ju nuk mund ta bëni këtë investim. Duhet ishin më parë këtë lloj probleme, a nxjerrin probleme në mjedis apo së nxjerrin probleme në mjedis. Por nga herë si në Shqipëri jepet e drejta e ndërtimit dhe pastaj dalin problemet mbrapa. Unë i bashkëngjitem fort fjalimit të ambasadorit të Norvegjisë që ne duhet të bindemi, siç është bindur edhe Norvegjia që ka bërë një strategji goxha të rëndësishme në shtetin e saj duke investuar në energji, dhe pse mos ta bëjmë dhe ne këtu në Shqipëri? Pse do t'i çojmë dëm ujërat e maleve tona që shkarkohen në përlumej dhe përfundojnë në det. Ne çdo pik ujë që
rrjedh nga malet e tona, është fat që e kemi, ta shfrytëzojmë. Duke të falenderuar, zoti Bujazhiu, do doja të kaloja në diskutim të hapur dhe duke marrë prap dhe ndonjë opinion nga të ftuarit. Por, duke e kaluar fjalën koordinatorës. Faleminderit, zoti Ndroqi. Siç e shprehet, Tryeza është e hapur për diskutime. Para se të ftoja ose të jepja fjalën ndonjë nga të pranishmit, do doja të thoja që është vërtet tregu i energjisë kohët e fundit ka hyrë në një transformim të thellë, që vite më parë, në fakt vetëm pak vite më parë nuk do ta mendonim që do të ecte kaq shpejt, dhe në vim të atyre që edhe ministri përmendi, është bërë një punë e madhe për reformimin e këtij sektori. Megjithatë, prap jemi në një proces që ende nuk ka mbaruar. Dhe nëse do të i referohesha fjalës zotit ambasador, ku përmendi që zbatimi i ligjit dhe transparenca janë element kyç në klimën e biznesit, dhe këtu patjetër edhe në klimën e sektorit të energjisë. Nga takime që ne bëjmë gjatë punës tonë, vjet re që kompanitë shprehin probleme që ata hasin gjatë bërit biznes, të qartësia e kuadrit rregullator, ndër veprimi institucional, të cilat janë shumë të rëndësishme për të lehtësuar proceset e marrjes së lejeve të ndryshme, apo të transparenca, që janë faktor me të vërtet me rëndësi. Meqense në sallë janë disa nga bizneset të cilat operojnë në këtë sektor, kanë hidrocentrale në punë, të tjerë të cilët duan t'i vënë në punë, unë do të ftoja çdo që dëshironte të ndante këto shqetësime në kuadrin e një diskutimi konstruktiv. Okej, Anita, patjetër. Përshëndetje, ju falenderoj për organizimin e kësaj tavoline. Këtu përfaqësoj shoqatën e energjive të rinovueshme, e cila ka në portofolin e saj një kapacitet të instaluar rreth 400 MW të gjithë anëtarët e shoqatës tonë, me një vlerë investimi rreth 500 milion euro. Këto janë vlera e hidrocentraleve që janë në prodhim në këtë momente, dhe disa nga anëtarët tonë janë gjithashtu kanë vepra të tjera të cilat janë në investimet sipër. Doja të theksoja këtu që natyrisht nuk është këtu momenti për të thënë se sa që investimet në energjinë e rinovueshme janë mënyra më e mençur për të investuar, sepse është një investim shumë i qëndrueshëm, është një investim shumë eficient dhe është një investim i cili investohet jo vetëm për sot, por edhe për brezat që do të vinë në mënyrë të shëndetshme dhe të qëndrueshme. Natyrisht që gjatë këtyre 10 viteve të fundit është bërë një hap shumë përpara në Shqipëri në këtë sektor, dhe në mënyrë të veçantë në sektorin e prodhimit e energjisë, rritjes së kapaciteteve prodhuese të energjisë elektrike, duke patur një brut shumë të madh në investimet në hecet e vogla në mënyrë të veçantë. Megjithatë, meqense jemi në këtë debat, do doja që të ndaja me ju disa shqetësime, e cila e bën mjedisin e investimeve në fushën e energjisë pak vulnerabël, dhe një shembull i qartë ishte edhe debati i madh publik që u bë në 2 javët e fundit në lidhje me hidrocentralet e vogla shumë të vegjël, do të thoja në pellgun ujëmbledhës që u quajtur si pellgu mbledhës i Osumit, por fatikisht nuk ishte fare lidhje me lumin e Osumit, por me 2 përrenjë shumë të vegjël në Bigas dhe në Veleshnjë, me kapacitet 300 MW dhe
3 hidrocentrale me kapacitet se cili 300 MW, 300 kW, pra diçka shumë e vogël në mënyrë të dukshme dhe në qoftë se unë personalisht e kam parë projektin e këtyre 3 hidrocentraleve, nuk kanë lidhje fare as me kanionet dhe nuk kanë lidhje fare me sasin, me mjedisin, apo në një impakt të keq mjedisor. Megjithatë, duke nisur nga ky shkak, do t'i propozoja ministrit të energjisë që krijimi i një tryeze të përbashkët ndërinstitucionale midis ministrive, Ministrisë Mjedisit, Ministrisë Energjisë, si autoriteti kontraktos, institucioneve të tilla si ERE, AKBN dhe të gjithë stakeholderave, të gjithë edhe investitorëve në këtë fushë, do të ndihmonte shumë në parandalimin e problemeve të tilla, të cilat nuk janë fare të nevojshme që të ndodhin. Kjo tryezë do të diskutonte dhe do të vendoste për mënyrën se si problemet që mund të lindin gjatë projekteve ose mënyrat e procedurave se si të aprovimit të projekteve të tilla të bëheshin në mënyrë sa më konstruktive dhe të mos kishim keqkuptime apo vendimarrje e cila do të kushtonin jo vetëm investitorëve privat, por edhe ekonomisë në përgjithësi shqiptare, sepse në fundit ky rast për shembull mund të përfundojë nesër në gjykatë dhe natyrisht rasti do të fitojë dhe ai do të marrë dëmshpërblimin. Dhe kjo taksapaguesi shqiptar do të pagonin dëmshpërblimin për një gabim që është bërë nga Ministria e Mjedisit. Dhe për të shmangur të gjitha këto ky është vetëm një rast, por të përshmangur gjëra të tjera, gabimet të tjera, do të ishte mirë që të ekzistonte kjo një tryezë e tillë në të cilët të gjitha problemet, kjo tryezë nuk do të ishte një tryezë politike, por një tryezë teknike, e cila të diskutoheshte mënyrat se si janë më konstruktive për zhvillimin e këtyre problemeve dhe për diskutimin, mënyrën për diskutuar këtë problem përpara se ato të dalin. Gjithashtu një problem tjetër që antarët do ta bëj vetëm me 2 probleme që të ngelen në mend, është vonesa në dhënien e shfrytëzimit të hidrocentraleve, e cila si procedurë duhet jepet nga AKBN-ja. Ka një vonesë shumë të madhe në këtë procedurë. Do thëja vonesë ka hidrocentrale të cilat kanë 5 vjet që janë në prodhim dhe akoma nuk e kanë marrë lejen e shfrytëzimit. Kjo ka bërë që të bllokohen në kolaterale të cilat shumë investitorë i kanë lënë për të marrë kredite bankave. Ky është një proces i cila ne kërkojmë ndërhyrjen e autoritetit kontraktues dhe për ta zgjidhur këtë lloj problemi, e cila është një problem shumë i rëndësishëm gjithashtu. Do t'i përgjigjesh apo jo? Të kalojmë. Faleminderit. Faleminderit Anita. Nuk e di të tjerë në këtë tryezë, të cilët do donin të shtonin diçka? Po, zoti Hoxha. Faleminderit. I nderuari Ministër Gjiknuri, i nderuar Guvernatori Bankës Shqipërisë, i nderuar ambasadori Norvegjisë, i nderuar kryetari i asociacionit të Konsujve. Kam kënaqësinë që t'i bashkohem familjes shoqatës së Konsujve për herë të parë në cilësinë e konsullit të Afrikës së Jugut, ku secili prej jush e ka parasysh se çfarë përfaqësoj, është një shtet në rritje, pra një ndër fuqitë e hershme ekonomike botërore dhe shumë e dalluar kryesisht në zhvillimin e industrisë minerare dhe aty ne gjejmë rezonancën me vendin tonë dhe me këtë rast do të kërkoja vullnetin e zotit Gjiknuri për të bashkëpunuar me konsulatën e Afrikës së Jugut dhe me Republikën e Afrikës së Jugut në përgjithësi, pasi interesi i tyre është treguar prej vitit 2015 dhe në tavolinën time është një projekt studim për industrinë e ferronikelit.
Me këtë rast, thash, gjithashtu përfaqësoj dhe dhomën britanike të tregtisë dhe duhet të shtoj se interesi i britanikëve është rritur shumë përsa i përket investimeve në green energy, pra në energjinë e rinovueshme. Dhe për këtë ne kishim një konferencë në Londër vitin e kaluar, u pasua me vizitat e investitorëve në Shqipëri dhe e fundit ishte javën e kaluar, që koincidoi edhe me vizitën e delegacionit parlamentar britanik, që ishte një rast shumë i mirë për promovimin dhe marrëdhënieve ndërmjet të dy vendeve, pra. Me këtë rast do të shtoja se delegacionin e investitorëve shoqërova edhe në Kosovë, do t'i kërkoja zotit Gjiknuri që të pasurohet pra legislacioni edhe për çështjen e energjisë erës. Konstatova që Kosova ishte goxha e avancuar, por energjia solare është në hapat mirë dhe duhet përgëzoj ministrinë për legislacionin që është bashkohor dhe thash që britanikët vërtet kanë treguar interes të madh për sa i përket energjisë solare dhe për këtë do të kërkonim mirëkuptimin, bashkëpunimin me ju. Po ashtu waste to energy është përsëri një sektor atraktiv për ta, por gjithashtu dhe nga vendet të tjera, pra aktualisht javës tjetër është një takim në Londër ku investitorë nga India kanë shprehur interes për investime në green energy në Shqipëri. Me këtë rast do të dëshironim që Shqipëria të ishte e hapur, të ishte transparente, korrekte, përshëndes gjithashtu dhe iniciativën për tenderin në solar energy që do të zhvillohet dhe para se të fillon të këtë takim kisha një bisedë shkurtër me këshilltarin e ministrit dhe për këtë sigurisht që gëzohemi, sepse investitorët e huaj, por dhe ato vendas dhe gjithë secili prej nesh kërkon transparencën. Me këtë rast kam edhe një kërkesë tjetër, duke qenë se unë vi nga Dibra dhe në luginën e hidrocentralit të ashëm të Skavicës, do të dëshironim që të kishim prezencën e norvegjezëve në ndërtimin e asaj vepre të gjigande, pasi populli asaj zone ka konsultuar variantet e investitorëve tjerë dhe është parë si më friendly për sa i përket environment është varianti norvegjez. Kështu që here we are, we want you back. Me këtë rast edhe njëherë duhet të përgëzoj shoqatën e Konsujve dhe sidomos dinamikën e kryetarit saj për organizimin tashmë edhe kthimin në një institucion kaq të rëndësishëm për promovimin e Shqipërisë dhe për forcimin e marrëdhënieve ekonomike, sepse një ndër rolet kryesorë jonë është dhe kjo fushë. Edhe njëherë ju uroj gjithë të mirat, faleminderit. Faleminderit zoti Hoxha. Do kisha dëshirë t'ja kaloja fjalën një financieri, ekonomist, shumë i zoti, po tani kohët e fundit është bashkëngjitur edhe shoqatës Konsujve të Nderit, është bërë dhe konsul Nderi, zoti Malaj. Faleminderit. Mirë se erdhe në shoqatën tonë si konsul Nderi tani. Faleminderit, unë së bashku me kolegun e nderuar Tryeza përfaqësojmë shtetin Austrisë, duke ndarë dy pjesët veri jug me njëri tjetrin. Ndjemi nderuar që t'jem pjesë e këtij komuniteti, shumë shkurt dua të them 2-3 ide, para dëshiroj të falenderoj të gjithë organizatorët dhe pjesëmarrësit për temën e përzgjedhur. Në ndoshta mesazhi i ambasadorit ishte i qartë, jemi pak vonë me sfidat që sektori i energjisë mund të ballafaqojë ekonominë shqiptare. E para për deficitin dhe e dyta për kostot. Kështu që në këtë aspekt duhet një angazhim më i plot në 3 nivelet, kuadër ligjor, institucional dhe eficiencë, që është gjëja kryesore. E dyta të minimizojmë çdo risk me buxhetin shqiptar, sepse ne dimë që sa herë që sektori i energjisë goditet nga krizat e tij natyrore, e gjitha përballohet nga kostot e taksapaguesve. Lidhur me Konsujt, ne kemi 3 mundësi që të jemi kontribues në gjithë të bashkëpunim dhe në këtë konferenca vjetore që bëjmë. E para dhe mbi gjitha ta promovojmë sa më shumë ekonominë shqiptare, por duke pasur nga pas qeverinë që gjithçka të jetë realiste, ajo që ne pasqyrojmë është ajo që realisht investitorët do gjejnë ekonominë shqiptare kur vinë për të investuar. E dyta është mundësia që Konsujt e Nderit jetë një kanal shumë i mirë për të sjellë të gjitha shqetësimet, për gjitha elementet e investime potenciale që ta mendojnë ekonominë shqiptare që ka nevojë të rregullohen. Janë bërë reforma strukturore, implementimi korrekt i tyre është prioritet i çdo hallke, qoftë qeverisje vendore, qoftë edhe në qeverisje lokale. Dhe e treta dhe mbi të gjitha, me qenë se reformat janë të thella, do prekim proceset e parafrimit, ka të bëjmë me qeverin, po ka të bëjmë me komunitetin e biznesit, do na duhet që së bashku të bëjmë më shumë lobbying në qeverit që përfaqësojmë, që asistenca teknike për të dy
për pjesën qeveritare, po sidomos për pjesën e biznesit, se sfida do t'jenë edhe për biznesin, nuk do t'jenë thjesht për qeverin, t'jetë e plot dhe t'jetë që në hapat e para, në mënyrë që biznesit t'investoj dhe t'jetë sigurt në investimin e tij në këndvështrimin afatgjat. Ju falemnderit edhe urime. Faleminderit zoti Male dhe me këmbë bar. Nga të ftuarit në Tryezë, kush ka ndonjë dhe i rrëzë me mbyllje nga zoti ministri. Shumë shkurt, zoti Ndroqi, faleminderit për ftesën. Vetëm 3 propozime doja t'ju sjellja në vëmendjen tuaj. Së pari, duke ndjekur mesazhin e rëndësishëm që dha ambasadori i Norvegjisë, mendoj se vendi ka nevojë për rishikim strategjisë së energjisë. Ende nuk jemi në fund të strategjisë që kemi, por ajo ka ato të meta që i përmendi pak edhe zoti Bojaxhiu. Kemi nevojë që si vend kemi një oponencë profesionale të organizuar. Do doja që në këtë Tryezë të ishte edhe një përfaqësues i legjislativit shqiptar. Në mënyrë që krahas qeverisë dhe përgjegjësive të saj të jetë një strukturë brenda parlamentit, e varur nga parlamenti, që të mbledhë të gjithë ajkën e mendimit të sotëm, të updateuar shqiptar profesional për energjinë e rinovueshme, për të na ndihmuar në kontratat e reja koncesionare. Të mos harrojmë se jemi përpara 2 viteve ku fluksi i investimeve të huaja do jetë në rënje për një shkak normal. Nuk kemi nevojë të thrasim emergjencë apo krizë, po për faktin që 2 investime gjigante që kemi po vinë drejt përfundimit. Dhe duhet mendojmë për të ardhmen e afërt. Prandaj në vëmendjen tuaj do doja t'ju propozoja të kemi një ditë të energjisë, qoftë dhe të hidroenergjisë vetëm shqiptare. Duke u nisur nga ajo që përmendi ambasadori i Norvegjisë, jemi vendi i dytë me potencialin hidrik më të lartë në kontinent pas Norvegjisë. Kështu që duhet t'ia bëjmë realisht, sinqerisht, yzmetin deri në fund. Kjo Tryezë, shumë e lavdërueshme, në raundin e 4, ndoshta mund ta mediatik, të gjithë përpjekjet që keni bërë shumë të lavdërueshme për krijimin e një imazhi pozitiv për ekonominë dhe për vendin tonë, që ta marrë përsipër këtë. Mendoj se qoftë qeveria, qoftë strukturat e tjera publike do të jenë pak të ngadalta. Në radhë të parë është biznesi privat, ai që i paraprin zhvillimin të ekonomisë sonë. Dhe e treta, nëse më lejoni, shumë shkurt, çfarë do të propozoja do të ishte që në vëmendjet e qeverisë të kishim një treg më të decentralizuar. Po shikoj me shqetësim si ekonomist që fakti i mbajtjes së një çmimi ose të një tarife të subvencionuar do të jetë me ato rrisje që përmendi dhe profesori që foli pak më përpara për të gjithë ne si kontribues në buxhetin e shtetit. Ju faleminderit. Faleminderit ju. Zoti Civici, kena i indicie patjetër? Faleminderit, në fakt duke qenë një ambient profesionistësh edhe për energjinë është vështirë, po nëse ka një gjë që dhe unë doja ta theksoja dhe ne kemi diskutuar shpesh, është çështja e qëndrueshmërisë strategjive të zhvillimit dhe një lloj konsensusi ose vazhdimësie që duhet ketë edhe politika, edhe vendimarrja shqiptare për sa i përket treguesve më të rëndësishëm dhe objektiveve kryesore të çdo lloji strategjie. Besoj që dhe në rastin e strategjive që kanë të bëjnë direkt ose indirekt me energjinë, ne vuajmë nga e njëjta smundje që kemi vuajtur për gjithë llojet e strategjive të tjera dhe ndajmë me thik periudhën para një mandati ose mas një mandati, sidomos kur ka ndryshime të kraut politik. Pra nëse ka një gjë që të gjithë duhet të insistojmë, që i qetëson vazhdimisht edhe investitorët dhe i garanton që financimi tyre do realizohet sipas kontratës dhe nuk do ketë ndërhyrje me natyrë klienteliste ose të konfliktualitetit politik, natyrisht që dhe investimet do jenë më të shumta, edhe investitorët do jenë më të qetë, po dhe projektet do jenë më në vazhdimsi. Mendoj që mesazhi më i rëndësishëm që ka jo vetëm energjia, po gjithë sektorët tanë të zhvillimit ekonomik, është konsensusi dhe qartësia në strategjitë e zhvillimit ekonomik të vendit ku futet dhe energjia. Nëse ne nuk japim dot atë natyrën e një strategjie të vërtet kombëtare, shumë vjeçare, po e lëm vazhdimisht në nocionin e strategjive qeveritare që bëhen brenda mandatit, të gjithë këtu janë investitorë, financier dhe e dinë që
kozgjatja e një financimi dhe eficienca e tij është gjithmonë shumë më e gjatë se kozgjatja e një mandati qeveritar. Pra po eliminuam këtë pengesë, mendoj që do ketë më tepër hapësirë, më tepër vullnet për të investuar dhe më pak nga të gjitha probleme që lindin nga mbrapa kur shumë nga kontratat rivjen në dyshim ose kërkojnë që të ndryshohen. Faleminderit zoti Devici. Zoti Ministër, doja të merrni fjalën dhe të bëni një rezume këtij takimi të sotshëm për të dalë në një përfundim që dhe kompanitë që investojnë në Shqipëri të jenë të garantuar nga ana e ministrit, nga ana e ministrisë, jo vetëm ministrisë energjetikës, por edhe asaj të mjedisit, që çdo biznesmen, çdo kompani e huaj dhe vendas të jetë i garantuar për investimet që do bëjnë në energji. Në fakt, është natyrshme që këtu do të dilnin shumë probleme dhe është krejt normale që në gjithë të mori investimesh, ka investimet cilat shkojnë mirë, ka probleme të dinamizmit të vetë tregut në Shqipëri dhe transformimit që po pëson vetë sektori elektroenergjetik, po le të fokusohem te 2-3 gjëra që besoj janë me vlerë për të përsëritur këtu. Strategjia është shumë e rëndësishme dhe realisht qeveria shqiptare shumë shpejt do të miratojë strategjinë e re të ripar, ku në themel të saj do të jetë diversifikimi dhe liberalizimi. Por të cilat, tash i themi, të flasim pastër, kanë nderisjet e tyre që gjithmonë në vende fragjile si Shqipëria, sidomos në vende që kanë probleme, që ne jemi një vend në zhvillim, ndikojnë dhe rreziku është se sa do ndikojnë tek pjesa më vulnerabël e shoqërisë dhe realisht shpesh herë kthehen pjesë të politikave populiste. Unë personalisht gjithmonë kam qenë me parimi që energjia s'duhet të bëhet populiste, sepse ndryshe do të vënë në rrezik shumë politika liberalizuese, transformuese në Shqipëri, por ky është një problem real që kanë të gjitha qeveritë, të cilat kërkojnë votën tek njerëzit dhe normalisht duan të kenë stabilitet politik në mënyrë që edhe të sigurojnë një treg të qëndrueshëm dhe të garantojnë investimet, por njëkohësisht edhe të mbrojnë njerëzit që preken, sidomos këtu e kam fjalën për konsumatorët familjarë, që po ka sfidë Shqipëria, unë e them pastër është problemi se si Shqipëria, duke synuar investime në infrastrukturën energjetike, hapje të tregut, të arrit të mbaj, të mbroj tarifat e konsumatorëve familjarë. Gjithë kjo do të jetë sfida dhe kjo është gjithë përpjekja që ne po bëjmë në një terren shumë vështirë, se edhe ju jeni njerëz gjysmë politik, ju jeni të involvuar. Dhe ky është një problem real që ne po e shikojmë dhe tek strategjia jonë se si ta mitigojmë këtë risk. Dhe të gjitha ato probleme që dhe ngrihen këtu kanë të bëjnë dhe me këtë. Kurse nga ana tjetër, për sa i përket sigurisë investime, po ju them një gjë që përtej konsumizmit vazhdueshëm politik nuk ka pas një kontratë të cënuar në fushën e energjisë së rinovueshme apo të hidroenergjisë. Përgjithsisht tregu ka qenë stabil me ato lëvizjet që kanë qenë të diktuara nga koha, por edhe për shkak të problemeve që unë thash pak më parë, të një krize që kemi kaluar, sidomos vitin 2013-2014, që e faza që edhe sektori psoi ndryshime themelore, që normalisht edhe me banket, pak të nga kontaktet që kanë pas, dhe këtu është guvernatori, me masat që janë marrë në legjislacion dhe me qëndrueshmërinë financiare që ka fituar ky treg, për atë gamë investimesh që janë të pranueshme, unë them që mund të ketë hapësirë dhe mund të shtohen dhe me 200-300 mega të tjera në hidro nga ato që parashikohen deri vitin 2020 dhe besoj që kjo do të jetë një gjë shumë absorbueshme brenda këtij sistemi të tarifës që kemi, mendoj që nuk ka asnjë lloj rreziku nga bankat për të investuar, për të financuar. Kuptohet mund të ketë probleme nganjëherë me leje ndërtimi, ka element të kostove sociale që edhe nuk parashikohen mirë nga vetë projektuesit, por përgjithsisht unë duhet të them që sistemi është krejt i sigurt, ato investime që janë fizibël, janë të financueshme, nuk ka asnjë projekt që është fizibël që ka mungesë financimi, sepse fizibilitetin ta sheh vetë çdo bankë, çdo institucion financiar, qofse projekti është i mirë menduar, ka afërsinë në lidhje në rrjet, është i programuar mirë, ka matje të mira të ujit dhe nuk ka probleme të mëdha sociale mjedisore, natyrshëm që është projekt i financueshëm. Dhe këtu as duhet vjet diskutim. Pjesa tjetër i takon qeverisë dhe normalisht thash me të gjitha ndryshimet ligjore që janë bërë, stabiliteti është i garantuar dhe unë doja edhe nga guvernatori i bankës që edhe nëpërmjet çfarë influencë pozitive ai mund të ketë mbi
bankat e nivelit 2 apo çdo institucion tjetër financiar të inkurajojnë këto lloj investime, pas e thash, është vetëm investim, dy elementi duhet të them, ka mbrojtje për sa i përket një dyshemie të caktuar, pra për sa i përket returnit ekonomik, dhe dyta, momenti që mbaron vepra ka kosto minimale operimi, s'ka koste tjera nga pikpamja marketingut dhe mallin ose tregu deri diku është i garantuar dhe i qëndrueshëm. Gjë që asnjë biznes tjetër në Shqipëri nuk e ka. Kështu që unë me këtë mesazh dua ta mbyll dhe ju uroj suksese në këtë ndërmarrje tuaj. Faleminderit zoti ministër, ju normalisht preket gjërat më kryesore, por do t'i bashkëngjitem prapë idesë tuaj për sa i përket suportit bankar. Bankët e nivelit 2 duhet bazohen fort tek investitori që investon tek heci apo tek një hidrocentral. Ai duhet marrë kolateral atë kontratë që ka besuar Ministria e Energjitikës dhe nuk duhet kërkoj kolateral shtesë duke futur ambientet të tjera. Për arsye se bi poshtë edhe ky seriozitet kontrate. Në qoftë se një kompani ka përfituar një koncesion, ka paraqitur një biznes plan, ka bërë dhe një fizibilitet, banka duhet të përgjigjet për atë çfarë ka paraqitur kompania dhe duhet marrë kolateral veprën. Nuk duhet kërkoj banka çfarë kanë kompanit vërdall, objekte apo shtëpia apo gjëra të ndryshme. Duke u bindur banka për investitorin që ky projekt është serioz, është normale që merret kolateral dhe nga fizibiliteti që është bërë nuk do të humbi nga kreditmarrja që merr kompania. Megjithatë, unë doja kaloj fjalën guvernatorit, se jo pa qëllim e kemi sot këtu, që këtë shqetësim që unë kam marrë nga disa kompani dhe të huaj dhe vëndëse, ta çojmë, ta ngrem pak zërin që bankat e nivelit 2 të jenë më serioze në mbështetjen e kompanive shqiptare dhe të huaja. Fjale për ju, zoti guvernator. Faleminderit zoti Ndroqi. Në fakt, unë e theksova, nuk do shtoj asgjë të re, po thjesht për ta sqaruar edhe një herë. Sektori financiar, sektori bankar, ka një gjendje shumë mirë likuiditetit dhe mjaftësueshmëri e kapitalit. Po të referohemi gjendjes së likuiditetit, ka një, do të thotë, ka të prizë depozitash, vetë sektori bankar është shumë interesuar që të investojë dhe të financojë, të mbështesë financiarisht projekte të cilat kanë projeksione pozitive. Për rastin në fjalë, për energjinë, të gjitha kërkesat dhe aplikimet bien në kuadrin e financimit projektit. Bankat tashmë kanë krijuar një eksperiencë shumë të mirë, nuk kemi në situatën e para 10 viteve. Me informacionin që ne kemi, bankat janë disa nga specifikisht, sidomos bankat e mëdha, por në përgjithësi, po themi, sistemi bankar është i specializuar për të trajtuar këto projekte, për të analizuar dhe për të filtruar cilat janë projektet pozitive që meritojnë të mbështeten. Kjo ka ndodhur tashmë, bankat portofolit e tyre kanë në raste konkrete të financimit tyre projekteve dhe... Këto 2 vitet e fundit, zoti guvernator, bankat janë të kurrur pak për sa i përket dhënies kredis në hidro. Kurja e bankave se mosa ndoshta kjo është një tryezë, është e fokusuar. Jo, unë do doja ta ngre këtë shqetësim, se jo pa qëllim jemi mbledhur. Jo, shqetësim i drejtë, shumë i drejtë, patjetër bankat për atë punë janë që të mbështesin projektet të cilat janë pozitive, projeksione pozitive, po kurja e bankave ka ardhur nga një mjedis i përgjithshëm që vjen edhe nga kredit me probleme dhe nga shumë faktorë. Lidhur me sektorin e energjisë, unë doja të theksoj edhe një herë që bankat për fat kanë krijuar një ekspertizë të mirë. Këto janë në raste që bien nën kushtet e financimit projektit dhe bankat i kanë financuar dhe do të vazhdojnë. Sigurisht që ne jemi në bashkëpunim me bankat, ju e keni dëgjuar që vazhdimisht ne si Bankë Shqipëria, në bashkëpunim me autoritetet dhe rregulatorët e tjerë kemi bërë thirrje bankave të riorientohen drejt industrive të cilat kanë potencial më të madh zhvillimi dhe përfitueshmëri më të lartë, por nga ana tjetër dhe kritere kanë dhe norma më të ulta risku. Bankat relativisht e kanë bërë, ne kemi një rritje të moderuar kreditimi, por gjithsesi kemi rritje, mos harrojmë që jemi në një periudhë post-krize, vazhdojmë që jemi në një periudhë në të cilën bankat nuk mund të jenë optimiste, sikurse kanë qenë para periudhës krizës. Pra, flasim në një kontekst të caktuar. Megjithatë, mesazhi juaj është... Tani ka dhe i fat madh se ka hyrë edhe në bursë energjia.
Patjetër, ka shumë element pozitiv, ministri përmendi, janë shumë, shiko, energjia është pa diskutim, pa dyshim një nga sektorët kryesor. Bile ka marrë më shumë, zoti Bojaxhi përmendi që janë lënë sektorë të tjerë. Pra, energjia është një nga sektorët që përmbën 23% investimet huaja dhe ka marrë vëmendje shumë mirë që ka ndodhur kjo, por ka dhe sektorë të tjerë të ekonomisë janë shumë të rëndësishëm, të cilët kërkojnë vëmendjen e tyre. Sot po flasim për energjinë. Në rastin konkret, unë po thoja që bankat e kanë mbështetur, do të vazhdojnë ta mbështesin, është një nga sektorët kryesor. Ka shumë vëmendje, shumë fokus, Ministria e Energjisë ka sqaruar, ka bërë transparente në mënyrë të vazhdueshme gjithë iniciativat dhe strategjitë ndërmarra. Ne dëgjojmë shumë për energjinë, është shumë mirë që kjo ndodh. Duhet kemi kujdes dhe mjedisin, pasi energjia nuk duhet të dëmtojë mjedisin, është një nga elementet e tjera shumë. Morëm një mesazh nga ambasadori norvegjis që duhet patjetër të investojmë. Normalisht. Faleminderit për suportin tuaj. Doja kaloj fjalën ambasadorit norvegjis për një përmbyllje, meqense se edhe fjalën e rastit ja dham për hapje të këtij takimi, po vetë ambasadorit. Gjithmonë me mbërësira për në fund. Let me first say that my intention here today is to give you some flavor where we stand in Norway and some encouragement to Albania. Norway has been dealing with this for many, many years. And Albania has had less time. I think the job done by the government is a large part very promising. Megjithatë, ka ende punë për të bërë, për arsye të natyrshme. Kështu që nëse e përdorni, nëse shfrytëzoni kohën mirë, kam fjalën për këto vitet që vinë, nëse merrni masat e duhura, unë kam besim, siç e thash, se sektori i energjisë në Shqipëri do të jetë një forcë shtytëse e rritjes ekonomike në Shqipëri dhe Norvegjia është e përgatitur të jetë partnerja juaj në këtë proces. Faleminderit. Faleminderit gjithëve. Thank you, everyone. I believe we discussed everything. Faleminderit ambasador, guvernator, dekani i Konsujve Nderit, të pranishëm Konsuj Nderi. Shpresojmë të takohemi në vitin e ardhshëm. Faleminderit gjithëve.